Nëse partneri ose partnerja juaj do ju tradhtonte, a do jepni një mundësi të dytë? Asnjë s'kam tradhtuar, kam 65 vjet me këtë. S'ka ku të shkoj më shumë. Ju do jepni një mundësi të dytë? Patjetër. Ja falje. Ja falje. Po ja s'ka gjë. Se besoj. Përderisa ajo ka shkuar deri në atë pikë, do thotë që nuk ka të njëjtën ndjenjë karsi meje, kështu që është e kot. Po në rast se ti do të tradhtoje të dashurën, do jepni një mundësi të dytë? Varet nga arsyeja. Ja. Sa? Stu. Po në që se ti do të rathoj, do i mundësit dytë? Ja. Kur je mundësi, kur të rathoj, do të thot që se do. Shqo që kotë me vazhdu. Pa tjetër. Do jo dhim të rathëtia? As, nuk dhe problemi se. Po në rase ju do të rathoj nga të do një mundësit dytë? Po kuptohet prate, që të. Pra, ju do e falni, se do të rathojnit për vete? Ja, ja. Ma në si e të asë, kuptohet. Po tani, në kira 30 e sa vjetë që unë jetoj me ta. Nuk do të vite mirë, po nuk ma do meje se bashkërtja ime do arrite deri në atë pikë. Bas... Në rrasë ndodhë? Jo, nuk ma do meje se ba kurë, se ka ba asjerë. Po në rrasë ju e trathoni, do një që të falë? Okay, asë e këmë ba se banë. Se na njefi mirë një brezi jonë, është brez bese. Brezin e sotë që me ndoni se duhet të falë trathtia? Po, me fjarë se njëri unë dhe mund të ka bëjë, se po është ty shtresa ekonomike, është ajo vendimtarja. Dhe jo ideologia, psikologia. Stresa ekonomike, se Shqipëria sot po vun në ditën më të zezë ekonomike. Pra tradhtia ndodh për çështje ekonomike. Po në Shqipëri vetëm kjo e bën, se shqiptarja i besës, ne i na vjen shqiponjash. Edhe partneri duhet ta fali partnerin nëse ka tradhtuar për çështje ekonomike. Po, sepse ekonomia po e çon shqiptarin po e servir si janë ata krukëve të botës, padrejtisht. Sa herë fale tradhtia për çështje ekonomike? Atë një minutë, aja atërë një asemi fjallë një herë, kërsa të tjera të adet drejtë, atërë ato janë hytë dëshirë.